O hoqë, po mua më ka vdek djali I vetëm, s'kam shpresë më, skalon. Ngushëllime për djalin tënd. Elus Allahun e lartësuar që t'ju bashkoj në botën tjetër në xhenetet e larta. Asnjëherë mos e humb besimin tek Zoti I gjithësisë. Asnjëherë mos e humb shpresën tek shpërblimi I Allahut lartësuar, sepse Zoti I gjithësisë ka premtuar për ata që bëjnë durim, shpërblim të madh. Prandaj, bëj durim, lutu shumë që Allahu I lartësuar në botën tjetër, t'ju bashkojnë xhenet. Nëse ke mundësi ekonomike, jep lëmosh për shpirtin e djalit tënd. Kjo botë është kalimtare, bota tjetër është e përjetshme. Prandaj, puno fort, beso shumë tek Allahu I lartësuar, fale namazin, dhe kur ti jesh në sejdë, lutu për djalin tënd, që Allahu I lartësuar t'ja bëj varrin kopësht prej kopshteve xhenetit, dhe në botën tjetër t'ju bashkoj në xhenetet e larta.